أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يمي تكتير سيرالس كابتينا ثروث دو Tek fjallë Allah të zaujgjel Wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntu mu'minin Dhe Allahot mbështet ju një qofë se jini prej besimtarve Kjo kaptin, autori Rahmetullah Alej E ka sjell pas dashuris Kaptinës dy paraksoj Pas taj friga nga Allah të zaujgjel Dhe tani vjen të vekulli mbështetja në Allah të zaujgjel Djetarë kanë thonë se këto tri gjera janë tri shtyllat e ibadetit janë tri shtyllat e ibadetit dashuria për Allahun e Zogjel friga për ti dhe rrëgjë shpresa që kanë thonë se të vëkulli në Allahun e Zogjel nuk ka mundësi mu realizu pa pa shpresë në Allahun e Zogjel që faktikisht shpresa në Allahun e Zogjel në nënkupton mbështetje në Zotin sepse besimtari mbështetet Allahut Azza wa Jalla me zemrën e tij, kur ai din që ka shpresë se Allahu Azza wa Jalla është me të, se Allahu Azza wa Jalla inemon, se Allahu Azza wa Jalla është me dorëtarët, se Allahu Azza wa Jalla është me ata që shpresojnë në të e kështu me radhë. Pra, kaptina në fjalë është sharrim se të vekulin në Allahun Azza wa Jalla, mbështetur në Allahun Azza wa Jalla është adhurim. Dhe në njëtin kohë se të vëkulli në Allahun Azza wa Jall nuk duhet më të më përzi me diçka tjetër dhe njëtën ko të vëkulli nuk gëzon me qenë në diçka tjetër pos Allahun Azza wa Jall nuk gëzon me qenë me dëkët në dikët tjetër pos në Allahun Azza wa Jall andaj edhe ka sjell në kaptinë e tauhidit për me tregu rrezikun e madh të vëkulli në qofë se ajo nuk bëhet për hir të Allahut Azza wa Jall sepse automatikisht të mbështetur në dikën tjetër pos Allahun Azza wa Jall aludon se zemra jote është lidh me diçka tjetër, ka mundësi zemra jote mu lidh edhe me shkakun, me sebepin, e cila nuk është e vërtet edhe nuk është korrekte, po shkaku është mjet, për mes të cilës mundet mu realizu ajo qka ja ke mësy ti, mi po nuk është soku, nuk është shkaku ajo që e krymë punën, shkaku, Allah vëtë dhe le kalion si kur dhoj mjeti, Po prap se prap, ai i cili i realizon qëllimet tona, dëshirat tona, doat tona, lutjet tona, është vetëm Allahu Azza wa Jall. Andaj që është e tevëkulit, ulemaje kur kanë folë për to, kanë përmenën se është rrezikshme shumë kur tevëkuli nuk bëhet për Allahu Azza wa Jall. Dhe për këtë arsye, autori për shkak se rrezikshmëri e ka sjellë këtë kaptin këto, kitabut Tauhid, në librin e Tauhidit, për me tregu se sa njerëzit gabojnë në besimet e tyre edhe i kanë bindet jo korekte kur mbështeten në gjërat të cilat nuk duhet mbështeten po sa qërësht adhurust e varreve po sa qërësht ata të cilat mbështeten në evlia ata të cilat mbështeten në varre, në vdekur, në njerëz të devotshëm mbështetin e kanë ta edhe kjo është rrezik shumë i madh të mbështeturit në varre, në evlia, në njerëz të devotshëm ulemaja kanë konsideruar për shirkut të madh do të nxjerrë njeriu prej fesë e nxjerë njëri unë prej fesë. Pse? Sepse çdo gjë është në dorë të Allahut Azza wa Jalla dhe na e dorë të askujt tjetër. Në dorë të askujt tjetër. Ky është shkaku edhe përshtatja e sjelljes së kësaj kaptine në këtë pjesë librit nga ana autorit Rahmetullah Alej dhe kjo tregon në precizitetin e tij të madh kur e ka përpiluar këtë libër. Precizitetin e tij të madh dhe çdo gjë që e ka vendosur këtu e ka vendosur me qëllim, e ka vendosur me prapavi Thot me qëllim se mi u bo dobi dhe se është gabim shumë i madhë kur njerëzit i mbështeten dikujt tjetër pas Allahut Azza wa Jall. Dhe që përshohëm edhe këtu, autori kaptinë e ka fillu me ajet Kuranit. O ala Allahit fëtëve këllu fjali e ka arë një urdhën urdhërore, që të thot besimtari e ka për obligim, mi u mbështet Allahut Azza wa Jall. Të vekulin Allahun është obligim, është farsë. Nuk u zëmë më mbështet as kujt tjetër pas Allahut Azza wa Jall. Nuk u zëmë më mbështet as në shkakun që e çon ti. E kum çu shkakun vën? Edhe do të më arrit suksesin. Jo.
e qënë shkohu në ven, mirë po, Allah Azza wa Jalla është ai cili realizon. Unë me qënë shkohu në ven, po mos marri qëllim. Për kishka, zemra jote shumë rëndësi, me u lidhen me Allah Azza wa Jalla, jo me shkohën. Jo me shkohën. Djetarë kanë konsideru se të lidhurit e zemrës tonë dhe me shkohën, është shirk i vogël. Nuk është shirk i madh, po shirk i fshehtë, shirk i vogël. Për cilin duhesh me pas kujdes. Për cilin duhesh me pas kujdes. Në qofë se merë një ilaç, zhëtë me këshyrë. Apo mështetësht të, si të api këto kam ushëru, apo pe mështetësht Allah të gjërë gjërë. Nështë ta, shërohësh, mirë po itikadi, jatë binja jote, se pse kun piju në hapin u shërova, që kjo është itikad gabim, është binja gabim. Kjo ka të bëj me zemën tonë dhe se sa është e lidhur me Allahun Azza wa Jalla. Tawakkuli, ulemaj ka thonë se është amelul kalb. Imam Ahmedi thot, mështetër në Allah të zelë, është vepër e zemës. Vepër e zemës. Thot, qështë i kanë gjymëtyrë të veprat e veta? Gjymëtyrë të i kanë veprat e veta, apo? Veprat e gjymëtyrëve, cilat janë? Veprat e gjuhës janë shahdeti. Dhikri. Lezimi Kuranit. Përmendja e Allahut Azza wa Jalla. Fjala e mirë. Me thirrje të mirë, me ndal nga e keqja. E kështu me radhë. Trupit, durve, komve, namazi. Zeqati, agjerimi, haxhi. Po edhe vepra i ka, edhe zemra i ka veprat e veta. Edhe zemra i ka veprat e veta. Zemrat e veprat e zemrës kemi përmend shumë herë se çfarë janë: dashuria, frika, shpresa, pendimi. Pendimi në Allah, mikshyrja Allah të të gjelë. Një për tërve, gjithashtu dhe të vëkulli. Frika për ti. Të vëkulli është gjithashtu vepër e zemrës, të dimë mamit. Më varsisht për të vëkulli që e kitit mirë, kjo alëdon se sa ti je i beson Allah të të gjelë. Mirë i njëtën e përdiqme, shkoni në mbështetje dikujt, e din që ky kam ja kryer një punë dhe kërkon prej tij ja kryer një punë, e kështu me radhë, edhe mvarësisht prej mundit tina, përpjekjes tina në të kaluame, prej kronologjisë tina, veprat e veta që i ka, e din që a e kryen dikush një punë apo nuk e kryen një punë. Allahu Azza wa Jall, te vekuli jot mvarët se sa ti, çysh u ke mbështetje njerëz, nisa punë, sa ti i beson Allahut Azza wa Jall. Sa ti i beson Allahut Azza wa Jall. Për shembull, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush zbret me një vend, nalët, ka udhëtu, nalët me një vend, me një qytet, me një fshat, me një lugin. E tha tri herë, audhu bi kelimet illahi tammati min sharri ma khalaq. Tri herë, audhu bi kelimet illahi tammati min sharri ma khalaq. Thot nuk e gjon me bindje. Me bindje që s'ka me godit kur gjo. Thot nuk e gjon ata kur gjo heq. Nuk e gjon ata kur gjo heq. Mikun qofë se thu vetëm nga goja, a, ka mësi më qenë, vetëm, thoni për gojshmi, po dhe jo me zemër, e thu po prap ki, frikë, mësë po të gjonë, diqka po mësë po nuk, la, bindja jo të me qenë Allah, me gjekë përdej, sa për e jenë të më ka garantu, a është garancion për Allah, dhe të vëgjër. Për kështë kak Ibn Kaimi, ka dalim mes të vekullit me gjuhë dhe të vekullit me zemër. Ka dalim mes të vekullit, mështetërit me gjuhë, vetëm, edhe të vekullit me zemër. Të vekulli me zemër është ajo e rëndësishmja. Aje që ka kërkohet pri muslimon, aje që kërkohet për besimtarit, këto e ka thonë me një fjallë që të zalizohin pak vërdi ma shumë. Dhe të mvarsish sa ti beson Allah të zëllëgjel, është dhe të vekull jet i rritur në zemën të ndë. Sa ma shumë që e një Allah në zëllëgjel, sa ma shumë që e një emrat e tina, cilësit e tina, sa ma shumë që e një fuqin e tina, madhështin e tina, vëzni, madhështin e tina, fuqin e tina, edhe mështetja jote në Allah në zëllë është ma e male. Po edhe ndihma Allah të gjelë është ma e madhe për ty. Pse, Allah gjelë dhe në kërën, po të vala të hinu, vala të hëzënu, as, mëse ullë një vetën, mësu më rakosni, vala të hëzënu, mësu pikloni, o antë mu la alau në jo kini më qërë, manë griturit, inkun të mu'minin, qovë se jeni besimtar. Mu'minin, besimtar. Besimtari nuk ka frikë, ka frikë vetën prej Allah të gjelë. Që se godet diçka e din që e ka godit me dëshirin e Allahut. Që se ka godit diçka e ka dit që Allah Azza wa Jalla e ka mbrojt, e ka rujt, e kështu me radhë. Për kish kak njohja e Allahut Azza wa Jalla, po kthehemi shpeshherë te ato që i na thonë të dersët, tri pyetje të varrit. Që kam u pyet njeriu në varr, cili është Zoti i jot.
Njohja Allahut, o Zot, shumë është më rëndësi. Emrat, cilësitë e tij janë shumë rëndësi me ditë. Me numëru, me kuptuar çfarë kuptimi kanë ato. Ja Hayyu Qayyum kur thosh, ja Sami, ja Basir, ja Rahman, ja Rahim, ja Latif, ja Khabir, ja Dhul Jalali, ja Jabbar, ja Kudus, El Muhaimin. Këto sene do të më ditë besimtari, do të më lezu për emrat Allahut Azza wa Jall, sepse kësaj lidhesh për to edhe kupton fuqinë e tinda. E merr vesh se çka Allahu Azza wa Jall është për ty. Çka Allahu Azza wa Jall është në gjendje me garantu për ty. Premtimet e Allahut Azza wa Jall, cilat janë për to. Pa dyshim se sikur mos ke qenë mbështetorin Allahun Azza wa Jall, duke njohur Allahun Azza wa Jall, besimtari s'kish më marr asnjë iniciativë në jetën e përditshme me bënë ibadet mall apo në veprën të arritë madhe, e kështu më ratë. Mi po e din që Allah Azel është me ta, i në Allah Aman Mahsini, Allah Azel është me më mirësët, në Allah Judefi ani ledhin e amenu, Allah Azel i mbron ata cilë kanë besu, i në Allah Aman Sabirin, Allah është me durimtarët, e kështu më ratë. Pa të re, është i qetë, besimtarë është i qetë, edhe vazhdo njëtën e vetë, e nuk friksohet prej askuj tjetër, pas prej Allah Azel, si kam shtetë atina, e kam marrë vesh se kush është kriju si vetë. E ka kuptu, krijim të arinë Allah Azel në trupin e tina, vetë vetën e tina. Atër e ka letë shumë. E ka kuptu, krijim të arinë Allah Azel në qilë dhe në tokë. E shëfë, qëfar fuqie ka Allah Azel. Ha? Bime flajtë asë një herë nuk e bojmë gajle, a ka më bu më në gjesa për jo. Allah Azel është el melik, sëndusi. Qomin mëngjes, nuk e bojmë gale, asë njerë, a kam varë dhe akshamja për jo. Këto pun i ka regullu, Allah Azza wa Jall i ka regullu. Por se kina dërtë këtë pun. Pse e dim, që këto pun i ka Allah Azza wa Jall në dorë. Qomin mëngjes, e dim që i risku kam në ardhëm. Vole të tawakkel të marë Allah e haqqa tawakkuli, si kur t'ju këshit mështet Allah Azza wa Jall, me një tawakkul të fort, këshit më furnizu, ashtu që furnizot zogu. Del mëngjes me borgën zbrast, këthejt mbrami më bakën e mushë. Të vëkulli në Allah në zërë, me qenë prezent vazhdimisht. Është diçka që nuk është disen që largohet kur për teje. Të vëkulli në pun të ibadetit, të vëkulli në pun të dynjas, të vëkulli në pun të ahiretit, edhe pun të ahiretit. Ki të vëkulli në Allah në zërë, ju kemë shtetë atina. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka garantue. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka garantu. Qysh ka garantu? Ka treku, se kush ka mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall. Kush ka mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall? Men ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa. Kush e dën takimin me Allahun, Allah e dën takimin me ta. Men kerhe liqa Allah, kerhe Allah liqa. Kush e urren takimin me Allahun Azza wa Jall, edhe Allah e urren takimin me ta. Shko mësi besimtari me urren takimin me Allahun Azza wa Jall. Edhe në qofë se vdes. Përbësëntor nuk ka frikë për vdekjes. Nuk zonë me pasë frikë për vdekjes. Sepse din që asë vdes të kushkon, të kryusi. Ka mendim të mirë për ta. Ka mendim të mirë për ta. Kush ka mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall, e dëshiron takimin me ta. Allah Azza wa Jall dëshiron takimin me ta. E për e të mirë. Fa me keni e rëgju liko e Rabbi hi. Kush shpeson takimin me Zotin e vetë. Fa li amel amelen saliha. Le të bën punë të mira, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, edhe adhurimin e tina mos ti bën idhitari Allahut Azza wa Jall naskë. Faman kana yarju liqa rabbi, këtë punë është të shpresa e takimit me Zotin. Shpresa e takimit me Allahun Azza wa Jall. Kjo është ajo çka duhet të qenë prezente te besimtari. Nuk arrihet te vekuli pa e njohur Allahun Azza wa Jall. Për këtë shkak është mirë çështa më njëherë. Me lezu për emrat e Allahut Azza wa Jall. Më ndëgju dherë se për e emrët e zinësit Allah të gjëllë. Thaë, alhamdulillah, jo. Alhamdulillah, thaë, jo. Ja, rahmëk Allah. Thuë, alhamdulillah. Të më lezu për e emrët Allah të gjëllë. Më lezu për e emrët Allah të gjëllë. Për zinësit e ti në vlasni, dherë se më ngu. Shumë është më rëndësi. Qëka du më thonë ar-Rahman? Qëka du më thonë ar-Rahim? Alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Qëka du më thonë Rabbil Alamin. Ar-Rahman ar-Rahim, Maliki yawmiddin, sundusi gjithësi. Ha? Këtë këtu sene du të me, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Isa isa ajete tjera ku, wa lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allahu Azza wa Jall ka emrat e bukur, lutni atij me to.
Lutjuni, ati me ta. Shumë është më rëndësi me lezu për emrat e rësisi të Allah të zëllë, sepse kësisoj qëtohet besnikshmëria jote në të. Garancioni në Allah në zëllë qëtohet. Edhe të vekullin të qëtohet. Edhe të vekullin të qëtohet. Me në rastin e pejgamberit asë më ka qenë shpallë me Bubekrin. Ka pas frikë e Bubekrin. Ka pas frikë. Po Allah, pejgamberit asë Allah, i ka dhonë shpresë. I ka dhonë shpresë. E i ka tregu se, me neve është kush? Allah, Azza wa Jalla. Me neve është Allah, Azza wa Jalla. Për shembull më praktik, më i mirë që mund të më kuptoj besimtar. Përderi se Allah, Azza wa Jalla është me neve, atë s'ka kush që na bën të mbledh. Mbështetje, ilustrimi më i mirë për të mbështetur në Allah, Azza wa Jalla. Në fuqinë e tina, premtimin e tina, në garancën e tina. Ai na mjafton për gjithçka. Fa hu hasbu, Allah, Azza wa Jalla mjafton për gjithçka. Na, për çështjeve që na ndihmon gjithashtu në kuptimin e tevekulit dhe me marr vesh edhe me zhvillu me ripërtri në besimin ton në zemrën ton është duke pas parasysh se këtë punë janë dorë të Allahut Azza wa Jalla. Allahu Azza wa Jalla është çka? El-Mu'ti, për emrat e tij, ai i cili jep. El-Mani', ai i cili ndal. Për emrat e Allahut Azza wa Jalla është El-Mani'. Çka el-Khafidu, ai cili ngrit. El-Khafidu ai cili i ul njerëzit. El-Rafi ai cili ngrit. El-Qabidu ai cili i kap, i merr njerëzit i vdes. Jam në pushtet, jam në fuqi. Jam në pasuri. Jam në evlat, jam në gruaj. Jam në burrin e kështu me radhë. El-Mu'izzu. Allahu Azza el-Mu'izzu, çka ai cili jep krenari. S'ka kusht tjetër që jep krenari përveç Allahut. El mudhillu, a i cilit në nëshmon, kur a i don, kur ti e meriton. El ledhi bi jedihi, a ti ndonë e ti në shdo sen. Shdo sen është, me khalidu së mamote, ullë ardë, qërësat e qilënëve dhe do, edhe tokës. Qërësat, kithë thesara të jenë të Allah, azzel, azzel. Nuk ka nevoj e cilë na e herë hargjohë të Allah, azzel. Të njerëzit hargjohën senet. E lyb një herë, 2, 3, 4, 5, dikur hargjohën. Ta Allah, Azzel, s'ka nevoj që ti ki për to e që hargjohë taj. Jo vish për ty, po deri në ditë një gjykimit për asë një kërjes. Këtë këtë një mamë asanina me kuptu kush është Allah, Azzel, edhe me pasë për shtetërin të. Edhe realizon me zemër, po dhe me gojë. Edhe din që Allah, Azzel, është me ty. Fëmëshë hua gjeleva ala kemë. Aja që ka aj dënë ndodhë. O me lem jeshtë e lem jekun. Aja që ka nuk dënë aj nuk ndodhë. Por kishka ke ki kolaj. Mështetër shë Allah, të zërgjër. Që ka dënë aj ndodhë. Që ka nuk dënë aj nuk ndodhë. Thot i bëndime, Rahmetullah Ali, ka po një shpreje shumë mirë të kësajnë. Thot, me shë Allahu kene, o in lem jeshtë e nës. Që ka dënë Allahu, a zërgjër, bëhet edhe në qofë se nuk e dojnë njerëzit. Edhe në qofë se nuk e dojnë njerëzit. Po thot, o më shë e nësë u laje kune, illa e njëshë Allah. Qka doj njerëzit, nuk ndodhë, vese në qofë se dënë, Allah. Vese në qofë se dënë, Allah. Për kishka, këto jenë për qashtëve, cilat në animoj njëve, shumë rëndësi, njëtën e përdishme, me marë hapat rëndësishëm njëtën tonë dhe vazni. Një mështetë Allah, të zelë, një mështetë Allah, të zelë, në kërkim dijes. Një mështetë Allah, të zelë, në punë. Një mështetë Allah të azjel martes. Sa e sa njëri i mungon mështetër në Allah të azjel, në ketë këto qashtë, vaki, jetë pa martu, po vaki, pse? Pse ka pos të dhe kulin e datë. Jo, po në qësë tona, që shko me këshyru familën, fëmijën në bonë, shko me këshyru fëmijën të anë në azjel, i harën, që Allah azjel është aje cili jepë edhe aje cili merë. Allah azjel është aje cili lërgën, po Allah azjel është aje cili të ashtin rizkën. A i cili ta hekë, dhe ta shtrinë rizkën, i harëm të sene. Allah Azzel është a i cili kujdeset për ty dhe për fëmin tonë dhe për grunë tonë dhe. E harëm a jetin i Korani, ku Allah Azzel, qka? Fët wafis sema e rizku kum. Në qilë është rizku juaj, sa këtu. E harëm haditin pejgamberi, sa rasëm cili ka thonë që kur kje, më barë, ku në nënës shkruun, këto sene, një për të nëve rizku jatë. Harëm këtë punë, tu ka shku risko, më s'ki frikë. Për jetë pa martus, frikës nga risko.
Jetë pa kry një punë, pej tute se, jo, apo kom fitim, apo kom fitim, apo bot, apo bot, e kështu me rot, edhe shpunon hiq, pre tjertë me idhon. So, jetë pa bo i badete, pa ka për dinin Allah të zezel, pse jo, mos pëm ngasmoj njerëzit, jo, mos pëm torturoj, mos pëm maltretojnë, e kështu, të runa, nuk budu me më pa të shku në gjami, nuk budu të bo këta, anejnë, këtë njëse, tutet për njerëzit, a nuk i mështetet Allah të zezel. Për kishka të mështetet në Allah të zezel, është shumë rëzi, Allah të zezel mështet jo, leja pun të atina, ndorë tina. Ti që e në ven, ato shka ka kru, aj pe tije. Që e në ven, ato që ka kërku, Allah të zërë për te, të vekulli të mjaftën, të vekulli i Allah të zërë të mjaftën. Ibn Qayimi, thët, o sirru të vakullu haqiqato, thët, sekretit të vekullit, edhe realitetit tina është, i ahtemadu l'kolb ala Allah i wahdehu, zemra jodhe mi mështet vetëm Allah të. Fala jadurruhu mu bashrë dhul azbama akhullu l'kolbi min atikad aleja, o rukun i leja. Nuk të bën dëm, nuk të bën dëm, kur ti i qënë sebepet në ven, për shambull, e ki bu një pun që është rrezik për ty. I po si lidhë për ta, i lidhë për Allah, në zavgjel. I lidhë për Allah, në zavgjel. Ju ke nështru Allah, në zavgjel. Ju ke dërzu Allah, në zavgjel. Nuk të bën dëm edhe në qëfë se ki bu një pun që është rrezik për ty. Pse nuk do asë një sen pa e caktu Allah, në zavgjel. Mi po thot gjithashtu, kema la jenë fa'ahu, ka u luhu të vëkeltu ala Allah, nuk, ashtu si kurse, nuk i bën dobi, thënë si të fjala, i ku mështet Zotit, ma e të khadihi ala gajri, kur aj në realitet i ka mështet dikuj tjetër. Sa e sa muslimon e shetë të thonë, të vëkeltu ala Allah, i ku mështet Allahot. Mi po, këshyr, mi këshyr, i monitoron, apin i mon filon e s'por, si të ashe që njerëzit jenë të lohatëshëm, nuk jenë për kranët i në kështu me radhë, vish tërhiqet. E ku është mështetja jotit me gojë që i thave i ku mështetë Allahot? Ku është mështetër i tonë? Kolla është me thonë me gojë vetëm i ku mështetë Allahot e zelë. E po thot, i më ka imi thot vazhdim, fa të vakull e lisen shej, vo të vakull e kalb shej. Të mështetër me gjuhë diçka tjetër, e të mështetër me zemër është diçka tjetër. Aja që ka kërkot për vizëndasht, të mështetër me zemër. Të mështetër me zemër. I bën tejme, rahmëdullalej, thot një fjallë të madhe shumë, sa dhe lezova, thot innema të vakullu l'ma'muru bihi, të vekulli kërkum për i teje, o musliman është, ma qëta ma afihi muqta dhe të tawhid, vë l'akl, vë shërë, sene që më ledhën, të tri sene janë, që do të më ledhë për të këti, në zemën tonë, në gjokësin tonë, për me qenë të vekulli të avam qërdo, qka? Tawhidi, njësimi Zotit. Zemëra jote më lidhë vetëm Allah. Vë l'akl, mendja, mendja shëndosh. Jo me qenë për atyre të cilët presin me arë rrisku për Allah të zërë për qilët pa punu heq. Një për ilustrimeve. Edhe treta, shërë me punu si pas shëriatit. Qëtë trisa? Tauhidi, mendja, edhe me punu për shëriatit. Kur qëtë tri elemente? Jënë bashkë në zemrën tënde, që kjo është të vekulli hakikat që Allah e ka lypë për teje. Që kjo është të vekulli hakikat që Allah e ka lypë për teje. Autori pastaj përveç këtij ajeti, wala Allah i fatova kalu, ka sjellë edhe tri ajete tjera dhe një hadith pejgamberit së bashku me një ajet ku thot innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu wa zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Po besimtarët e vërtet flet për cilësitë e besimtarëve të vërtet. Besimtarëve hakikat. Innamal mu'minuna besimtarët janë ata të cilët i dha dhukira Allah, përmendur të Allahot. Wajilat kulubuhum, e përmend Allah shumë, wajilat kulubuhum, ju dridhen zemrat. Lezën një ajet Koranit, e din kuptimin e sajna, e din kuptimin e saj, që zemra i dridhët, përmallohet për Allah, nëse përmallohet për ajerat. Nuk e din, aja pranën Allah, zel veprat, a kam jafar Allah, gjinat, e kështu me ratë, zemra i dridhët, do tëtë. Nuk e din këtë punë. Shumë është me rëndësi i vllazni kur ta ndëgjojmë Kur'anin apo ta lexojmë, më mundum me kuptua jetën, bra. Jo vetëm i lexu shkete shka jetët e Kur'anit, sepse s'ka ndikim s'ka. Mundohu ka pak. Me mësu gjuhën arabe, mundohu ka pak. Që mi kuptua jetët e Kur'anit, me di se çka po lexon për fjalën e Allahut azza wa jall. Me di çka po lexon se ka ndikim në jetën tonë. Apo do më thon veti besimtar tamam ç'do? Atë do të mi kuptua jetët e Kur'anit tamam ç'do? Do të më di se çka po thot Allahu në ato ajete të Kur'anit, për ndryshe s'ka ndikim te ti. Ndikimi është shumë i vogël.
Idha dhukir Allah wajilat kulubuhum, wajilat kulubuhum, dridhen zemrat e tyre. Përkujtohen me hajrat, shpresojnë në Allahun Azza wa Jall, kanë frikë apo pranon Allah veprat ajo. Apo ja fal Allah Azza gjinat apo kështu me radhë. U pendu po spedin, a ka ja ka pranuar Allah pendimin ajo? Robi ku nuk je vetit garantiu ni u pendu ku mboj stifat, e Allah ka ma fal gjinë, nuk jeni dinti këtë punë. Ti jeni mes frikës edhe shpresës. Apo mi pranon veprat, apo mi fal gjinat. Apo ma pranon pendimin. Kjo është ai besimi që duhet me qenë te ti. Po çka? O i dha tu lijet alihim ajetu, zedet hum imene, ku lezona jetet atyre, u lezona jetet, dhe nuk je prea tënve që im shirë vesht, mës me lezua jetet Koranit. Po je prea tënve që knaqesh me jetet Koranit. Nuk je prea tënve që mi thu, nële bre se s'po du me ngu, nële se më shordoja pa ullu, bila, po diçka tjetër, po je knaqesh, ta ngrenë, zemra ju të knaqesh me lezimin e Koranit, ku lezot. Kjo shehe besimit mirë, e mërësis e imanit. Zedet hum imene, shtohet imani. Forsohet imani kur lexon dëgjon fjalët e Allahut Azza wa Jall. Ko çef. Po çka? Wa ala rabbihim yatawakkalun, edhe Zoti i tyre mbështeten. Zoti i tyre mbështeten. Precisive të besimtarit mirë është mbështetur në Allahun Azza wa Jall. Dhe në askë tjetër, që do thotë lidhja e zemrës tonë me Zotin vetëm, jo lidhja e zemrës tonë me dikë tjetër pas tij. As në shkaqe. Thot autorin vazhdim, ja ju e nëbiju, se Allah ozir ka thunë kërën, ja ju e nëbiju, hezbu ka Allah, o minë të bakë, minë lë muminin, o ti besëm, o ti më pejgamber, Allah ozir ju ka dritu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, o ti pejgamber, hezbu ka Allah, mjafton Allah ozir, pejgamber i Allah ozir, bëllaj, ha, edhe i ka pos, frik, edhe i ka pos frik, edhe i ka lutë Allah ozir, pejgamber i Allah ozir, kur ka, kur ka pas që fryjë me madhe shumë, ka budoha të alëzë me rujtë për frymës, pëse? Se ka thonë popit e me hershëm një ndërshku për frymës. Ka pas armiku për para veti, ka rujtë për sahave me për kra, mi alon besen me mbrojt e kështu me radhë, hezbu ka Allah, Allah zërë për thotë, një aftën Allah zërë. O amin e tabak kemi në muminin, edhe atyre, edhe besimtarë që jenë me tyre, edhe atyre u mi aftën Allah, nuk është për qëllim se të mi aftoni edhe besimtarë. Ha? Shumë është më rëndësime, ku të bukit ajetë Koranit. El-Anfal, ajeti 64. Mjafton Allahu, po Allah Azza wa Jall mjafton edhe besimtarve që po të pasojnë ty. Edhe ata i runë, jo veç ty, po edhe ata i runë Allah Azza wa Jall. Edhe ata i runë Allah Azza wa Jall. Edhe kjo ajeti Kuranit na tregon vlerën e madhe që ka do më thonë, kur ty të mjafton Allah Azza wa Jall. Kur ty mjafton Allah Azza wa Jall. Wa men yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, kush i mbështetet Allahut, Allah Azza wa Jall i mjafton atina. Që kjo është shumë e rëndësishme, sa ti i mbështetesh Allahut Azza wa Jall, që ai më mjafton ty. Sa është mbështetur tënd në Allahun Azza wa Jall me zemër, edhe sa është me gojë. Që sa është me zemër tamam që çdo, ka më të mjaftu Allahu Azza wa Jall. Në qoftë se nuk është me zemër tamam që çdo, atëherë s'ke mbështetje. Ti ju ke mbështet forcave tua, ju ke mbështet dikujt që ke pas ke llogaritën tot diçka. Jo Allahu Azza wa Jall. Jo Allahu Azza wa Jall. Thotë autori thotë vazhdim. Transmeton nga Ibn Abbasi se Allahu Azza wa Jall ka thonë tek Allah te ajeti Kur'an, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, na mjafton Allahu Azza wa Jall wa ni'mal wakil, edhe sa mbrojtës i mirë është ai, sa mbrojtës i mirë është ai. Thot qala Ibrahim alayhis salam hina ulqiya fi an-nar, e ka thonë Ibrahim alayhis salam kur kanë gjuajë në zjarr, e kanë lidhur zjarr me djeg, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, na mjafton Allahu Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall ka dhënë mbrojtje, kuni bardan wa salama, ka thonë zjarrit bo i ftoft edhe shpëtim për to, se ka dje. Pse? Hazbun Allahu wa ni'mal wakil. Fjalë, dua, lutje që do të më thonë besimtari. Mëngjes edhe mbrëmje, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa. Ai dua, shtatë herë në sabah dhe shtatë herë mbrojtje ka thonë më mbrëmje kush e thot i mjafton Allahu Azza wa Jall për çdo senit. Shtatë herë. Shtatë herë. Mëngjes edhe mbrëmje. Mjafton. Ska sen që të bënë vakit i shka. Nuk mundet me gjithë vetëm se me dëshirin Allah. Njafton për gjithë do seni. Njafton për gjithë do seni. Kur dash për shpijes, bismillahi të vakil të alallah, la hawla uku dhe illa billah. Kufite vë vukit. Kufite vë vukit. Kufit, ka mjaftu Allah. Se kem shtetë, bismillah, të vakil të alallah, ju kem shtetë Allah, la hawla uku dhe illa billah. Rëshim, s'ka forë, s'ka fuqi, illa billa, vese me Allahun e zërë, kur dash për shpijes. Shetani prej teje sa ma larkë, thot, s'ka, thot, kufite, vë vëkit, i mbrojtë edhe të kam jaftu Allah, s'ka sen që ndodhë.
Nuk do kur gjeq. Pse? Ka thonë bismillah, tawakkal tu ala Allah. I kom shtet pa vatës. Mos haro këtë kur këtë do. Thot, këto e ka thonë Hasbun Allahu wa ni'mal wakil Ibrahim alayhis salam kur kanë gjuhë zjarm. Wa qala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, e ka thonë Muhammed sallallahu alayhi wasallam, hina qalu lahu kur kanë thonë atina, alladhina qala lahumun nas. Inna an-nasa qad jama'u lakum. Besimtarve. I kanë thonë njerëzit të tjerë. Që të qikur me ta. Qka? Ka gjema u lëkum. Ju kam ledh kejt armisht i uve. Kunder i uve janë kejt. Fakhsha hum. Kini frik për t'yru. Kini frik. Kjur, shani pepa. Ka din. Bonin e far marveshen e far sehene se do i mjë mjët kejt ju kam për mledh juve. Qkjo është fakhsha hum. Kini frik për t'yru. Dhe mon. Shani fe. Shani pe më fin t'ju. Parimet e juve. Mëspe zbut njët armisin e t'yre. Mi për shka dhëtë Allah gjënë kronë, fëzade hum imana, kjo veç jam ka shtu imana, në më shumë. Se? Wa kalu hasbun Allahu wa ni'mal wakil, dhe thanë, na mi aftonë Allahu Azza wa Jall, sa mbrojtë se i mirë është taj. Sa mbrojtë se i mirë është taj. Sa'd rahmetullahi alejhi, komentatori Kuranit, në tefsirin e tina, te kjo ajet, qka thotë, thotë, al wakil men ju të wakkelu alej, al wakil, e mërja Allahot, pësara, al wakil, mbrojtë se. I mjaftushmi. El wakil është ai që atina i mbështetet. Fa tufawwadu el umuru kejt punt i lijen atina ndorë. Lijeti bil khair se vjen me të mira. Ai është ai që vjen të mira. U ju të fau shër është ai që i largon të keqë. Që ka që? Që kjo është? El wakil, kur e të kuptojmë, çka do të thonë el wakil? Çka do të thonë mbështet Allahu Azza wa Jall? E din që i hajri vjen prej Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall është ai që largon shirin. Në gjitha mund. Wa hadha la yasihu illa lillah. Kjo si takon askujt tjetër veç Allah. Kur i ke kuptuar njëherë në fillim edhe mbarim që hajri vjen vetëm prej Allah dhe shërin e lekon veç Allah, s'ka kush tjetër, atëherë çka? E ke kuptuar tamam drejt ç'është duhet. Wahdahu jalla wala. Kjo i takon vetëm Allahut azza wajal. Wa li hadha hadra min ittikhad wakil duna. Për kë shkak? Allahu azza wajal ka paralajmëruar kur ti e merr për mbrojtës dikon tjetër jashtë Allahut azza wajal. Ishin fortifikata mi mor. Ishin fortifikata. Hatta fi buruji mushayyada thot Allahu në Kur'an, për ata që i ka shkatrur kur rni ato në ato malet e veta që kanë drejt shtëpia të mrana dhe kanë menuar që s'ka më gjetë kur xhëhesh. Çati gar dënimi i Allahut. Buruj mushayyada fortifikata të mshëta ndreshta të rrethekume as frymë as kur xhëhesh. Çati dënimi i Allahut. Pejgamber Allahu xhël po na paralajmëron me marë për mbrojtë diko tjetër, jashtë Allah zërë. Lianehu nafi, lianehu la nafi, wala darë, wala kefi, illa huve wahdu. Asko që në bëndë dobi, asko që në bëndë ndëm, asko që në mjafton diko tjetër përveç tina. Përveç Allah zërë. Përveç Allah zërë. Autori, përmes të jura jetit Kuranit, pra që shtash, ka desh me në treguhe se të vekulli, ndodh gjithashtu në diko tjetër posa Allahut Azza wa Jall në dy rast ndodh në dy rast të vekuli kur është shirk i madh edhe kjo është ka ka paralimu pesa qëkër qëllimi të vekuli kur është shirk i madh kur i mështetësh ndo një krijese i cili nuk ka mundësi nuk ka fuqi me ndimu ose me të largun në një dom në të qashtje dhe sa Allahut Azza wa Jall. Për shembull, falën e gjunoheve, me arrit në të mirë, në hajër, me më furnizu me fmi, me furnizu me punë, kur shmë qëto punë, i mështetë është diku tjetër, jashtë Allah dhe zelë, kjo është shirkë i madhë, shirkën e këbër, i cili e nëzirë një rjumë për fetë. Edhe kjo zakonisht është që është ashtë fillim, është prezent të kush, tek adhurusit e varave. Tek adhurus të varë, tek adhurus të vljave, tek adhurus të shëhlerve, terve, tyrbeve, teqeve, e kështu më radhë, e kështu më radhë. Loj dytë është kur i mështetësh në një kryese, që aj ka mundësimet një mund të, mjë po ulema e kanë thonë se kjo është shirk i vogël. Pse? Se edhe në qofë se din që dikush ka mundësimet një mund për diqka të mështeturit, tjetër është me kërku ndihmë, tjetër është me kërku ndihmë, apo më nimon për këtë punë, tjetër është më mështetin të me zemër. Kamë si Allah Azel, ta nuk të realizon planin, nuk ta realizon mështetërin të në që ke më filonit.
jem shtetë tanë kohën që në qëpë se je për shemull në borë gjësë në krizë në esene veç që tu filonë, hajde një mu, ma i kam e të një mu. Kjo zbonë. Ndodhë që Allah është e vira të lojnë gjendjet. Momentit të kur ljupë ti diçka për tina, a i thotë, jo, thotë, smuj vëlla, se kom gjendjen e mirë, jem rëzik edhe une. Shtetëve të dhënë më konë vetëm Allah, rëzik. Në qëpë se e bënd t'i kësim shtetje, edhe psa i komës i nërë me t'ni mund diçka, pa Allah është ja ka mundësua tina, me diçka, që mund më t'marë në dim ty, më t'm shtetën me zemrën të, ulemoj e kalon që kjo është shirk hafi, apo shirk azgar, shirk i fshet, apo shirk i vogël, i si nuk guzon me qenë prezent e besimtarë du të më rujt, për janë se më kalon runu për shikut fshet, runu për shikut fshet, i si lërë si kurse gjurma e bubrecit nguri natën erët, a do këtë ishka? Kur gjeq, që ashtë të shirk i vogël, së fanë Allah, i fshet, që kjo adit e pejgamberi sa dhe më për shirk në vogël, hafi të fshet, Na tregojnë se sa është e rëndësishme na me mësu të tauhidin. Sa është e rëndësishme na me spjegu që të libër kitabë të tauhid. Sa është e rëndësishme me rezu që të libër kitabë të tauhid, i cilë është vetëm me ajete dhe hadithe, dhe asgjë tjetër. Veç ajete dhe hadithe. Sa është e rëndësishme me rezu kitabë të tauhid, sene që na i mësojnë të tauhidin. Sa është e rëndësishme me njoftë Allahun e Zotin. Çka don ai dhe çka nuk don. Çka e kënaq ato dhe çka e hedhron ato. Çka sa është e rëndësishme me ditë se lë shirku i madh është shirku i vogël, kufri i madh, kufri i vogël, nifaku i madh, nifaku i vogël. Gjunahi i madh, gjunahi. Këto këto janë sene të rëndësishme sepse kanë të bëjnë me besimin tonë, me bindjen tonë, kanë të bëjnë me ahiretin, kanë të bëjnë me shpëtimin tonë në ahiret. Kanë të bëjnë me punën se apo vdes me shahadet paqt apo jo, apo e ke përlyer shahadetin me gjunahet mëdha, me shirkë, me kufër, me kështu me radhë. Për kish kak është të rëndësishme me dikto. Thot, olihe dhe kalu, për kishka kanë thonë, laje gjuhës, nuk lejohet më thonë, nuk lejohet më thonë, i kumë shtetë Allahot, pasta i kumë shtetë filonit. Kjo është. Ha? Shumë rëndësi, i kumë shtetë Allahot, me thonë, i kumë shtetë filonit, ja nuk bonë, ulema ka thonë, nuk lejohet kjo shpi. Po, lejohet me thonë, ajo është diçka tjetër. Deshti Allahu Azza wa Jall, Pastaj deshti filoni, a kupton? Po dha deshti filoni në dëshirën e kujt? Pa Allahut e Zot. Mi po më thon, i kum shtet filonit, masani Allahut, masani i kum shtet filonit, kjo nuk lejohet. Kjo është ndaluar. Po çka? Li an al makhluq laysa lahu nasibun min at tawakkul. Asni se nuk ka hisen të vekull, asni për krijesave pos Allahut. Jo. Habitë sot njerëzit për shembull, dalin edhe japin për shembull në përzgjedhje, në për kur marrë në i pozite, unë këmë ja bu kështu, unë këmë ja bu kështu, unë këmë ja mdrejsh mirëqenë, unë këto, unë kërkojnë për njëzë që mu më shtetë në to. Aj nuk e ka risku në vetë, ndorën e vetë se ka. Aj oksigenin e vetë se ka ndorën e vetë, shpirtin e vetë nuk e ka ndorën e vetë. Se ka, aj për vetës se ka të garantu me kërgjo. Allah, zërgjë është aj vetëm që i ka është dhe se ndorë. Kërkojnë për njëzë mu më shtetë në to. Kurse ai për veti nuk posedon kur gjë hiç. Këtë çto sen është në dorë të Allahut Azza wa Jall. Do të tawakkuli është mjalon çdo çështje Allahut Azza wa Jall. Një drejtuar me zemër Allahut Azza wa Jall. Ati i cili çdo sen e ka në dorë, kurse krijesat nuk meritojnë mbështetje në to. Krijesat nuk meritojnë mbështetje në to. Kjo është ajo çka autori ka përmendën rëth rëndësis të vekullit cilë është të vekulli i lejum cilë është të vekulli i obligum edhe cilë është të vekulli i qurtum apo ai cili rrezikon besimin e muslimanit edhe ndarja e tina në llojet e të vekullit si shtam shirkun e madh edhe shirkun e vogël për fund këtu për du mi përmend disa 3-4 shembuj Selefit që i ka pas në të vekull Ulemovat Selefit që i ka pas të vekull që në shemë shumë të mirë që i ka mullim të usat edhe pa dëshim se na bojnë dobinjeve sepse nuk kena shëmbëllëtyr më të mirë se djetarë të mërshu nuk kena shëmbëllëtyr më të mirë se sahabe, tabenët, të shtu më ra andaj fjallët e tënve gjurëm të tënve, veprat e tënve janë shëmbëllëtyr për neve ata janë pararende se tanë Kur thomi Selefu Salih, vazni, kena për qëllim, se janë pararenë si ta. E kanë kalu, Selefu Salih. Selef, dikush që ka shkhez më herë. Salih, të mirë, të vaqë.
prej sahabëve të kënina. Prej sahabëve të kënina, katër imamët e të kënina. Për kështë kak, për du me potencu se kur thomi Salaf al-Salih, kur thomi Selefi, nuk kena për qëllim në tarikat, në grupacion, që shën sufite, dëvishat, e kështu me radhë, lolo. Ahlu suneti dhe gjemati nuk janë tarikat. Salaf al-Salih nuk janë tarikat, Selefi nuk janë tarikat. Salaf al-Salih kur thu ka për qëllim sahabët, tabend, katër imamët e këmina. Ata cilët e kanë dikë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi ka thonë hadith, khairu qarni, khairu nasi qarni, ka thonë njerëzit më të mirë janë shekullit im, gjeneratat e mi, shoqërusit e mi. Thumë me ledhine e lune, unë thumë me ledhine e lune, ata, masani ata që vinë mas të në, masani ata që në një transmitim e gjeneratat e katërt. Për të regon për jemë, se, që mi ndjek, ata, me i pasu ata. E kur thejmë jena, se i ndjek më Selef al-Salih, këna përqëllim se i ndjek më sahabët, tabenët, e të për tabein, katër imamat e kështu më radhë, që kjo? Jo, se këna përqëllim në i grupacion, thirje me në i fartarikate, apo kështu më radhë, ideologi, apo qëndrime caktume, jo, jo, këna përqëllim ato që kanë të kahes Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tina, edhe pasus të tyre, që kjo është përqëllim? Andaj, Selef al-Salih, shemboj për tënë është, ka përqëllim ata, para rëndësit e mirë. Fudail ibn Iyadi Ali ibn Fudail në realitet të regon ka pa njerë Abdullah ibn Mubarek tu ma me trektije me biznes edhe i thot ibn Mubarek Abdullah ibn Mubarek zahid i madh i devashëm njeri jo i dhe mas dynjas po, i devashëm njeri njeri modest po me gjitha tu ma me trekti thon o Abdullah ibn Mubarek të gjithë mu përna këshillon eve që Adin me qenë modeste, mi umshtetë Allahot e Zogjele, kështu me rallë, adin, musë mu marë me punë dynjasë shumë, mi po pëshomi që i po shkonë në të vene, po u thonë kënina, po mas riskët. Thot, Abdullah ibn Mubarek, thot, inë me afalu e dhe li asu në vëgjhi, thot, unë e bëj këtë punë që me rujtë ftyrën teme, va okri me bihe ardi edhe me rujtë nderin teme, nderu. Me fisnikru, wasta'inu biha ala ta'ati rabbi, edhe e bëj këtë punë që mi e ndimu vetit, mi e nështru zotit, në posa malet. La era lillahi haqqan illa sara'tu ilayhi hatta aqumu bihi. S'ka hak të Allahit, obligim që kam të Allahit që e di, vetë se ngaj me qumë ven, edhe pse, mina me trekti. Atër e thët, Ibn Vareko, Ibn Fudali, thët, ma ahsen edhe in të më dharik, sa mi që në kanë kjo, që se këto qënë ven. Thuët për Abdullah ibn Mubarekun, që ka qenë prej tregtarëve i cili ka dhonë shumë për dietarët. Vetë ka qenë dietar. Vetë ka qenë dietar. Po ka punu me tregti që më kujdes për dietarët e për kërkusit e dijes. Sëdëmos ata që janë marrë me hadith, i ka dhonë. Ka fitu që mi e dhonë. Ka punu që mi e dhonë atërme. A parëm në kush ka qenë Abdullah ibn Mubarek. Harun Rashidi kërë ka pa një herë prej palatit vetë një farë plonit të që se s'ka po sa asfalt si kur të në allazni rrugë për rrugë të hesë dikush po hesë një farë trume një njerë dhe plon po qka o kjo plon, qka o qu kjo plon kështu i pyta ta vezirat e vetë thotë është Abdullah ibn Mubarek ku njerëzit bishkojnë për mas të e vetë për dije a thotë qaj është për pushteti real jo që ke pushteti jam pushteti vërtet është qaj qatje jo pushteti që ka mone që është njëri i matë që ka qenë. Ebu Khtilebe i ka shkujt njërë në zonë si tina Ebu Jubes të Khtijani të dytë prej se levit. I ka shkujt një letër ka thonë ilzem suqak. Qka ilzem suqak? Puno jeni. Rrinë treg jeni puno. Wa alem anë lgina muana. Dhe dje, dje se pasuria, pasuria e muafa. Kur ki, është shpëtan. Shpëtan me qafit. Shpëtan për njerëzë. Shpëton për njerëzë. Gjithashtu, transmetohet nga Abdullah al-Bahili, Jarajul ila Thawri, ka një një të këthawri. Thawri, djetar i mirë, Sufjana Thawri, ima. I thot, shkom, dënanir, tum se ku bjedik, po ima në këtë pare ndorën të onda din, ka thonë, shuj, leule hadhi dënanir, le të mend delebine ha ula il muluk, si kur mës të shikon, që të pare që i pifitojmë na, për mes trektis, Ata mbretër në këshin konsideru neve si mindila, në mënë kur mindilja për më shi hund, që ashtë në këshin konsideru neve? Në mënë që po në, kërkoj e rëske. Më shtetë jo Allah të zelë, po që edhe se bepe në venë. Qoj, edhe shkoqet në venë gjithashtë.
Ka pyet një njeri Hasan al Basriun, ka thonë, qeli mushafin tem, Kur'anin tem, edhe lexoj deri sa të bëhet mëngjes, do të thonë, deri sa të bëhet mbrëmje. Hasan Basriu ka thonë, lexoj në mëngjes pak, lexoj mbrëmje. Wa kun sa'ira naharka fi san'atika wa muslihuk. Edhe gjatë ditës punon punët e tua çka të vin ty. Lexoj mëngjes, lexoj mbrëmje, kurse gjatë ditës ngoj mas rrezikut. Mas furnizimit. Edhe punë që ta regulojnë jetën tënde, mirëqenjen tënde. Imam Mahmedi, gjithashtu, ka urdhru që njerëzit me punu. Ma ahsen el istighna ani nas, sa që ka thonë, sa e mirë është kur njerëzit kur ti je i panvarur për njerëzve. Sa e lidhdushme është kur ti i panvarur për njerëzve. Nuk je për atëve që ly për tëve, për kërkon për tëve, i e barë për ta, e kështu më rrallë. Është pyë gjithashtu për njerëzit që nuk punojnë, edhe thonë, napim shtetë një Zotit. Çka thon Imam Muhammed ha ulai mubtadi' tan risimtar. Çu është risimtar? Un risimtar në atë kuptimin se jon të bëhet një punë që s'është në fe. S'është e kërkuar kjo. S'është e kërkuar do. Pse? Se pejgamberi sa rasti ka thon atin këtu pe një xhami, i cili se ka lidh devën. Çka i thon? Ka thon kur ai la devën, thotë ja dhe jash Allahu te zot. Pejgamberi s'u ka thon shko lidh një herë, mos anë më shtet i Allahut. Mos anë leja Allahut. Po ne rlidh devën, që mos më dik. Gjithashtu Imam Mahmedi ka thonë jan baghili nasi kulluhum an yatawakkalu ala Allah. Njerëzit do të më mbështet Allahut azza wajal. Mir po yaudun ala anfusihim bil kasb. Mu mësu me punua. Më mbështetën Allahut, po më mësu veten, më adoptuan veten që me punua sepse pa punë nuk bën. Thot gjithashtu alistighna ani nasi bi talabin amal a'jabu ilayhim min julus wa intidhar ma fi aydin nas. Me bu panvarur për njerëzit përmes punës është më e lëvdhshme, është më e mirë për neve, më e dashur sesa me prit çka po t'japin njerëzit. Sesa me prit çka po t'japin njerëzit. Kto janë disa prej shumë fjalëve të selefit të rëndësishme të cilat kanë bënë me tevekulin në Allahun azza wajal, se si duhet më qenë. Por ndryshe tevekuli me gjithë ato vetat çka do tek do është një temë e gjorn, inshallah luksim Allahun azhël kur flosim në serinë e dersave që kemi bën jet rreth veprave të zemrës. Llojet e veprave të zemrës, inshallah do të flasim edhe për tevekulin në ato forma të mënyra të tjera se si do të më qen tek besimtari në jetën e përditshme. Luksim Allahun azhël që të bëj dobi për kësaj çka tham, neve dhe ata që na kanë dëgjuar dhe luksim Allahun azhël që na bëj për atyre që i mbështeten. Ashtu që është dhëtë më mështetë, vetëm atinja dhe asë kuj tjetër. Sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.